اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Fillojmë me emrin e Allahut, më shpirtin e plotit, paqja dhe mëshira e Allahut qofshin me pejgamberin tonë Muhammedin alayhi salatu wassalam, familjen e tij, bashkëshortit e tij, të gjitha ata cilët e pasuan dhe do ta pasojnë deri në ditën e gjykimit. Vëllezër dhe motra, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Vazdojmë me surën Kehf. Kjo sure e cila me të vërtetë është një minjer thesarësh dhe xhevahiresh, e cila me emrin e saj sikur na thotë: O rob i Zotit, sa më shumë të më lexosh mua, pra sa më shumë të gërmosh tek unë, aq më shumë xhevahire ke përgjet, dhe aq më shumë si më thon mësime të çmueshme do të konstatosh, të cilat ti ket nevojshme në rrugën tënde drejt Allahut të mënushëm. U ndalëm herën e kaluar tek ajeti kuranor ku thot Allahu mënushëm: "Wa rabatna ala qulubihim idh qamu fa qalu rabbuna rabbus samawati wal ardi lan nad'u min dunihi ilaha." Lëkat kulna idhen shëtata, ne atyre ua shtrënguam zemrat, jo ua ngushtuam, ua shtrënguam zemrat, ua forcuam zemrat, kur ata ungritën dhe than, në pranit kujt, në pranit të perandorit, ungritën për deklaru se Zoti është i vetëm, është Allahu Zoti i vetëm, që nuk meriton tjetër kusht të adhurohet veç ti, dhe është i vetëmi krijues, i cili gëzon të drejtën që ne t'i nështrohemi, t'i bindemi dhe t'a adhurojmë dhe t'i lutemi, dhe jetën tonë të gjithën me i fjalë, me e organizuar në atë lloj forme që t'jetë përputhi me kënaqësinë e tij. Dhe gjithë shka tjetër veç ti është krijesë. Gjithë shka tjetër veç ti me i fjalë është krijesë, e cila domosdoshmërisht duhet t'i bindet Allahut mënushëm në mënyrë të vullnetshme, siç janë qedet, pa vullnetshme siç janë qedet toka, dhe në mënyrë të vullnetshme siç është njeriu dhe xhindët. Dhe kush do tjetër, sa do të përpiqet që të ngrihet në pozitat e Zotit gjithësisë, le ta di se ai nuk bën gjë tjetër përveç se i përgatit vetes vet shkatërrimin këtë botë dhe zjarrin e xhehenemit në botën tjetër. Mirë, po kjo deklaratë ishte shumë e fuqishme, ishte shumë e rëndë. Ishte deklaratë, si më thanë, pikthimi në historinë e këtij populli. Ishte një deklaratë që e cila në vetvete do të përbënte një datë madhe historike për besimin monoteist në Faqedeut, dhe për ata besimtarë të cilët i kishin ndjekë Isajin alayhis salam pas kaq dekadash, se bëhet fjalë për 100 vjet mbrapa, në besimin e monoteizmit ose në besimin në një Zot vetë. Dhe këto ngjarje me të vërtetë që kanë lënë, si më than, kanë qenë pikthesat, ndryshe quhen me fjalë gur kilometrik në historinë e popujve, apo siç thonë në arabisht el wasila dhahabia, do të thonë me fjalë tamam gur kilometrik për popujt. Do të thonë është piket ku vendoset këmba dhe konsiderohet gjithmonë me fjalë referencë. Janë çaste, momente, janë ngjarje të cilat bën kthesa të mëdha në histori, kthesa të pashlyeshme, kthesa të pamohueshme, kthesa të pafshishme. Dhe kjo ndodhi me fjalë me këto dim, sepse këta qenë sebeb pasi këta bën këtë deklaratë kaq fuqishme, deklaratën e tauhidit, dhe është një nga deklaratat më të fuqishme të tauhidit. Dhe deklaratat fuqishme të tauhidit kemi shumë në Kur'an ne. Një nga këto deklarata që është nga deklaratat më të forta është deklarata e ashabul Kehf, e banorëve të shpellës. Deklaratë e tauhidit ku kemi? Deklaratën e Musait alayhisalatu wassalam përballë faraonit. Po deklaratë tjetër, se ky ishte profet alayhisalatu wassalam, po tjetër nga populli i thjesht, se këta janë populli i thjesht, pa nuk janë profet. Kemi Rajul Al Yasin, burrin e Yasinit, pra kur shkon dy profet, i mbështeten me tre dhe dorin një burr nga skajtë e qytetit duke thënë me fjalë: O njerëz, pasoni profetët. E vranë dhe ekzekutuan. Si më thanë, deklaratë tjetër shumë e fuqishme e tauhidit ishte një burrë nga familja e faraonit në mbështetje të Musait alayhisalatu wassalam. Deklaratë tjetër e fuqishme e tauhidit është deklarata e asaj gruas e cila krehte flokët e bijës së faraonit, dhe kur i ra krerin nga dora, tha bismillah dhe e hodhi në zjarr, si më thanë, bashkë me tre fëmijët e saj. Deklarata e madhe e tauhidit është deklarata e dialogshit të Hendekut, të cilën me i fjalë e ka përjetësuar Allahu mënushëm si ngjarje në Kur'an, i cili doli, si më thënë, bashkë me popullin e tij dhe bëri deklaratën e madhe që ne besojmë në Zot të vetëm. Madje ky djalosh e bëri veten e tij me kafli për hir të tauhidit. I tha mbretit: Ti nuk mund të më vrasësh vetëm nëse ti, kur të gjuash me jetën tënde, të për të thuash bismillahi rabbil gulam, them emrin e Allahut mënushëm, pra me emrin e Allahut mënushëm, Zotit të djaloshit. Dhe kur e tha këtë, me të vërtetë arriti në fund që ta vrasë, pas disa orvajtjeve të dështuara me ushtri dhe me forcë.
fund me i fjalë nuk arriti që ndodhë, pra nuk ndodhë diçka të tillë, vetëm pasi, si me thanë, ai dëshmoj vetë deklaratë të tauhidi dhe gjithë populli, u këthy në, u këthy në tauhidi. Pra këto e në deklaratat fuqishme tauhidi, sepse bëjnë me i fjalë që populli të kthehen ka rruga Allahut manushëm, ka rruga Allahut manushëm i vësisht, janë momente dhe qaste kur i konfirmohet edhe një herë, si me thanë, drita Allahut manushëm dhe vërtetësia e fjalës së tij. Dhe këtu, pra ky çast i bën thirrje çdo muslimani, çdo muslimani që ta vlerësoj mirë çështjen e tauhidit, çështjen e fjalës la ilaha illallah. Musa alayhisalatu wassalam i tha Allahut manushëm, Allahu manushëm, thua një punë që të mos e di kush tjetër ta bëj vetëm unë, vetëm unë. Tha Musa, thuaj la ilaha illallah. O Allah, la ilaha illallah, thon gjithë. Gjithë njerëzit thon la ilaha. O Musa alayhisalatu wassalam, thuaj la ilaha illallah. Sepse nëse, si me thanë, e gjithë bota të të vendosësht e njërë në anën peshores, dhe fjala la ilaha illallah në anën tjetër të peshores, fjala la ilaha illallah dhe tjetë majrandë. Me fjallën la ilaha illallah janë rritë qejtë dhe tokë. Me fjallën la ilaha illallah ekziston e ekuilibri i qejve dhe i tokës. Me fjallën la ilaha illallah rruhet raporti mes ujit, bimët, kafshës, njeriut, maleve, tokës, dhejot, etjere dhe mërat, faqet dhejot. Por fjallën la ilaha illallah, Allahu manushu ka kriju njeriun. Për fjalën la ilaha illallah ka dërguar profetët, për fjalën la ilaha illallah kanë sakrifikuar profetët, evliat, shuhedat, njerëzit e mirë, njerëzit që kanë ratë dëshmorë për hir të Allahut manushëm. Por këtë fjalë, si më than, me këtë fjalë janë ngrit civilizime, është kjo fjalë e cila ruan vlerën origjinale humane në faqet e dheut. Po të mos ekzistojë kjo fjalë, realisht si më than, njerëzia shkatërrohet brenda ditës, për shkak se tendenca për deviju është shumë e madhe. Prandaj me fjalën Allahu manushëm, edhe këtë sure e fillon me këtë ngjarje. Është një deklaratë shumë e fuqishme tauhidi. Pas kësaj deklarate, idhulli i faraonit u shkatru, u shkërmoq, idhulli i perandorit, u shkërmoq. Pra mjaftoi të dalë dikush të thotë që ti nuk je Zot, Zoti i vetëm është Allahu manushëm. Njerëzit fituan guxim. Se nuk ishte një, ishin 5, 6, 7 ose 8. Bukur, pra 7. Se i teti ishte qeni, nëse do të supozojmë ka një shtat, i teti qeni. Pra dolën, këta qenë të mjaftushëm, që njerëzit me i fjatë marin guximin, dhe ta deklarojnë la ilaha illallah. Ta deklarojnë. Bukur, dhe këtu ishte hera e parë në historinë e perandorisë romake, që dikush kishte dalë dhe kishte thanë që perandori nuk është Zot. Dhe këtu njerëzit, si me thanë, filluan me i fjatë të kthehen në fe. Dhe thuhet që kjo ka qenë një nga ngjarjet kryesore, e cila me një fjalë ka bërë që besimi monoteist të përhapet në perandori shumë dhe e detyroi perandorinë romake që ta lejoj besimin monoteist të lirë. E lejoj të lirë. Pamashti se mrapa ndodhën devianca të mëdha, se u përzimi nga besimi monoteist me idhutarinë e tjera të mëdha dhe ndodhi ajo që ka ndodhur në besimin e pasuesve të Isait alayhisalatu wassalam. Por si ngjarje është një ngjarje shumë e madhe. Prandaj këto dilmosh meritojnë me fjalë, i ka, si më thanë Allahu manush, i ka bërë meritues të përjetësimit të tyre, si më thanë deri në ditën e kiamet. A ka mundësi na njëri për nesh të jetë prej tyre? Normalisht ka shumë mundësi, si më thanë. Normalisht ka shumë mundësi, rastet janë të pafundme. Haku ka nevojë me u deklaru vazhdimisht. Sa më e madhe të bëhet errësira, sa më e madhe të jetë tendenca e shoqërisë me deviju, aq më e madhe është nevoja me deklaru la ilaha illallah. Pa nuk është një fjalë. La ilaha illallah është sistem. La ilaha illallah se më është rregull. Me la ilaha illallah sistem pak si funksionon qytetet e tolla. Pra sa më tepër devion njerëzia, sa më tepër shtohet e keq, aq më tepër si më thash shtohet nevoja me deklaru fjalën la ilaha illallah. Pra me fjalë, këtë na jep Allahu më shumë si shembull për të na thënë, dëgjoj. Çdo njëri për ju vetvete ka mundësi me që një djalosh shpellë. Pra një për të një dilmoshve të shpellës. Çdo njëri për jushme e ka ato momentet e veta të cilë në cilat i kërkohet me deklaru me fuqi la ilaha illallah. Me thonë hakun ashtu si duhet. Me deklaru të vërtetën. Pra ne do të Allahu manushëm kundu kajrun me tin, u kërgjet li nas. Jeni pop dhe majmi që i nëzirë për njerëzit. Urdoni për të mindaloni nga e keqja dhe besonin Allah. Dhe kështu i kemi bërë popull të mesëm që tini dëshmitar për njerëzit dhe profetit tini dëshmitar për ju. Pra kjo fjalë që është kaq nderi i madh për Allahun manushëm, është një pozitë kaq e lartë, si më than, me cilën Allahu manushëm i ka shkërmojë të gjitha, si më than, ndërmjetësimet mes ti dhe teje, pra si rob, dhe ne si më than si rob të Allahut manushëm, është një nder dhe pozitë jashtëzakonisht e lartë, që
që të mësoj Allahu më shumë të deklarosh vetëm atë dhe vetëm atij ti përkasesh me ifja si Zot dhe padron me ifja. Është pozitë shumë e lartë ndër shumë i madh. Ama në krahun tjetër është një vajxhib shumë i madh, se sa më i madh ti nderi, aq i madh është vajxhibi, aq më i madh është obligimi. Dhe si më than nuk ju shkon muslimanëve, asnjëherë nuk ju shkon muslimanëve të presin që bota të rregullohet nga dynjaja atyre. Pasi mund presin muslimanët që bota dhe e shoqëria të rregullohet nga të tjerët, ndërkohë që ne si musliman themi natë ditë që ne themi la ilaha illallah. Nëse një musliman thot la ilaha illallah me gjithë zemrën dhe e pret rregullimin e vendit vet, dhe shoqërisë vet, për tjetër kujt përveç vetes tij, ky do të thot me një fjalë, kjo do të thot që ai s'e ka kuptuar mirë fjalën la ilaha illallah. Nuk e ka kuptuar mirë se çfarë vërtetë mban në krahërorin e tij. Çfarë vërtetë si më dhan dart mendja e tij. E vetmja që mund ta ruajë njerëzin është fjalë la ilaha illallah. E vetmja që mund ta rregulloj pasi njerëzia devijon është la ilaha illallah. E vetmja që mund ta shpëtoj nga dëshkimi i Zotit këtë botë në botën tjetër është la ilaha illallah. Po kush e ka këtë la ilaha illallah? La ilaha illallah nuk është një qenie që ecë me dy kanë tokë. La ilaha illallah është një e vërtet madhore, të cilën e ka mbart mendjet dhe shpirtrat tonë. Dhe sa kaq, më thon vaxhibi është shumë i madh me deklaruar këtë la ilaha illallah. Me qëndru kësaj la ilaha illallah. Pejgamberi alayhis salam thoshte, "Shejebet ni Hudun wa khawatuha." Surja Hud dhe motrat e saj më kanë bërë thinja. Pse? Edhe dietarët e kërkojnë me surën Hud, sepse aty ka pas një ajet kuranor, "Fastaqim kama umirta, anta wa man taba ma'ak." Qëndro, ashtu siç e urdhru, ti dhe ata që janë penduar me ty. Paket la ilaha illallah. La ilaha illallah do të thotë me qëndru drejt. Ka rruga Allahut mamushëm. Kjo është la ilaha illallah. Nuk është një yll që e kemi mballë apo një dekorat që e kemi krahuar. Me la ilaha illallah rrit gjaku jo. Me atë funksionon shpirti jo. Me atë hapen diapazonet dhe horizontet pafundme para vizionit ton. Kjo është fjala la ilaha illallah. Prandaj Allahu mamushi ka përjetësuar me fen Kur'an këta njerëz, sepse me janë ka qenë sebeb për një kthesë me fjalë shumë të madhe në historinë e besimit. Për një kthesë shumë të madhe në historinë e civilizimit romak të asaj kohe. Besimi u bë element thelbësor, identitar, luajal i civilizimit romak. Në atë moment fillon ndryshime të mëdha. Mund të themi, a pas një viti? S'ka rëndësi pas një viti, rëndësishme. Fillimi ishte aty. Çfarë thotë pejgamberi alayhisalatu wassalam? La tahqiranna min al-ma'ruf shay'an wa law an talqa akhaka bi wajhin taliq. Mos e nëmbletësot mirën qoftë me buzëqeshje. Pse? Sepse tek ajo buzëqeshje, tek ajo punë mirë që mund të duket e vogël, mund të jetë sebeb. Mund të jetë sebeb që mbi atë me i fjatë ndërtohet një mirë shumë e madhe. Ama i është dashë pak, pak me e lëviz. Si puna aty në dominove, një domino e vogël, tjetra pak ma e madhe, tjetra pak ma e madhe dhe sa mund të jetë dominoja me i fjatë si puna e një palatë, pra efekti domino. Nëse ti, do shkosht të aprejt nështë atë domino në vogël, a e vogël, kaj. E para do i bje dytës, deri sa të shkoj këtë dominoja sa është apo në palatë ka për të rënë tokë. Ky është efekti domino, pra ne na thot pejgamberi alayhisallatu wasallam, mos e nëmbletësot mirë, plus sa na thot men sunna fil islam sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawm al-qiyamah, la yanqusu dhalika min ujurihi shay'a. Kush bëhet sebeb për një punë të mirë që s'e ka bërë kush më para, ai do t'ia marr sevapin asaj pune. Edhe se vapin e gjithë atyne që e bëjnë këtë punë deri në ditën e kiametit. Paullin hak. Edhe vazhdon hadithi, kjo e neve të keqe. Kush e bën një të keqe precedent, ja merë në dëshkimin, asaj punë të keqe, dhe gjithë atyre me një fjalë që e kam punu atë punë, me fjalë duke e marë si model brez pas brezit. Po të marim ne vetëm vrasën, merë vrasën, marim model me fjalë negativë. Që thotë për Pejgamberi alayhis salam? Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thotë, për çdo vrasje që ndodh në faqe dhe nga një ndëshkim, nga një mëkat, i shkon kabilit. Pse? Sepse që i pari që e bëri precedencë vrasje në faqe dhe. Shifë një vrasje që bëhen Halep. Shkatrime që bëhen Siri. Miliona që janë vrarë në Irak. Milionat e miliona që janë vrarë në Afganistan edhe në Somali. Milionat e milionat që janë duke u vrarë me i fjalë në Libi. Shkatrimet e mëdhaja dhe vrasjet dhe vdekjet dhe djegjet si më thanë që po ndodhin në Jemen. Shkatrimet dhe djegjet si më thanë për zgjatit që ndodhin në Arakan në Burma. Etj.
Vjedhjet e grabitjet dhe plaçkitjet me herë vrasje që po ndodhen në vendin tonë. Nga më makabret, me herë Zotin e rujt. Për çdo njërin prej këtyre akteve kaq të dhimbshme kriminale i shkon nga një dëshkim kabilit. Jashtë do thot me bë mirë, jashtë do thot me bë keq. Pra ne do të bëjmë mosën e vlerësot mirën, ashtu siç duhet me vlerësot keqin. Rubbe kelime tin yaqulu al insanu yakhiru biha fi nar jahannam 70 kharifan. Një fjalë mund ta thot, një fjalë që mund ta thot njeriu min ridallahi prej kënaqësisë Allahut, pra që e kënaqë Allahun e mëndshëm, një fjalë mund ta thot prej aty në fjalëve që e kënaqën Allahun e mëndshëm. Nuk i kushton momenti, ama e thot një fjalë, selam aleikum, sa e bukur që e bë sot. Mashallah, më jam dukesh mirë, pa mashi se tjetër mund të jetë i smur. Ë? Pse thot pejgamberi kur shkonit vizitoni smurin, dhe mashallah, çike mamë, inshallah ka përtik. Po ashtu si mund të jetë randaj, sepse ajo fjala e mi ndikon në shpirt. Një fjalë mi, thot pejgamberi, për aty në fjalëve që e kënaqin Allahun e mëndshëm, njeriu mbase nuk i kushton vëmendje në xhenet. Xheneti përfundon. Me fjalë. Aman kraun tjetër, një fjalë keqe mund që mund ta thot njeriu. Për aty në fjalëve që e zemrojnë Allahun e mëndshëm, ama nuk i kushton vëmendje, e ka thënë fjalën, mund të bëhet sebeb ajo fjalë me hyrje në xhenemit. Pse? Efekti. Parimi tsunam. Parimi, tsunam. Efekti domino. Prandaj me fakta njerëz u përjetësun. U përjetësun Kur'an dhe do të jenë të përjetshëm deri në ditën e Kiamet. Mekami ishte shumë i madh. Deklarata ishte shumë e fuqishme. Prandaj ata kishin nevojë që zemrat e tyre të stabilizohen. Por ta përmbyll këtë hyrje, prandaj ata siç thamë edhe herën e kaluar, sa më i madh jet Mekami, sa më lart jet pozita, sa më i vështirë të jetë pozicioni ku përballet haku me të kotën, e vërteta me të pavërtetën, aq më e madhe duhet jetë, më aq më i madh dhe më i shpejt duhet jetë kthimi tek Allahu mëndshëm. Aq më i madh duhet jetë kthimi tek Allahu mëndshëm. Pse? Njeriu ka nevojë se zemra dridhrohet, frika, trishtimi, pa besim, mungesa e besimit, etj. Etj. Mrat, parashikimet negative, çytjet e shejtanit. Njeriu ka nevojë që zemra ti stabilizohet. Zemra ti stabilizohet. Musa alayhis salam kur shkoi tek faraoni, u lut me këtë dua, Rabbi shrah li sadri. O Allah, ma zgjero krahërorin, mos ma ngushto, ma zgjero. O yesir li amri, ma lehtëso punën time. Wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Dhe gjuhën time ma zgjidh që të ma kuptojnë fjalën. Dhe gjuhën time ma zgjidh që të ma kuptojnë fjalën. Ha ulai qawmun ittakhadhu min dunihi alaha. Ata yathin idhullin perandorit. Thanë që ti nuk je Zoti, është Allahu mëndshëm, ja krijuesi i gjithçka, dhe nëse ne do të themi të kundërtën e kësaj, dhe s'mund ta thonin të kundërtën e kësaj, do të thotë që kemi thënë një thënie me peshë shumë të rëndë. Peshë, shatot. Gabimi është zakonisht madh. Pse ata thonë me fjalë, nëse ne do të themi të kundërt, kemi thënë për çfarë syje? Sepse tashmë fjala la ilaha illallah nuk kishte ngel tek ta vetëm në nivelin logjik. Por fjala la ilaha illallah kishte pushtuar gjakun e tyre dhe shpirtin e tyre. Dhe gjuha nuk u abonte me e thënë të kundërtën. Gjuha nuk u abonte me e thënë të kundërtën. Gjymtyrët e tyre me fjalë nuk i dorëzoheshin të kundërtës. Me fjalë nuk u apriste menja, as nuk u shkonte nëpërmend ta thoshin. Pra ju dukesh të si më dhan diçka shumë të mërshme me thënë të kundërtën. Kjo është edhe çështja e besimtarit. Kur e vërteta e tij, si më thanë, e vërteta e cilës i ka besuar, i pushton, si më thanë, pasi me fjalë qartësohet në mendje, i pushton shpirtin dhe emocionet e tij, bashkëveprimi me këtë vërtetë në jetën e përditshme është i natyrshëm. Është i natyrshëm. Pra nuk ka mundësi me ato të kundërtën. Se bën dot me fjalë. A nuk e bën dot, si më thanë? E ka të pamundur. Pse? Nuk i bindet gjuha. Nuk i bindet gjymtyrët. Kështu edhe këta me thanë, lakat kur ne edhe në shëtë ata, nëse e themi të kundë, ato të kemi dha një gabim shumë të ma, dhe me thanë është e papranushme, pse? Nuk u bindë, ishte me i fja shpirti i tyre, emocionet e tyre, dhe gjuha e tyre, sepse me i fja e vërteta kështë pushtu gjithë qenin e tyre. Pastaj, pasi e bën këtë deklarat, filluan të përshkruajnë terenin për rreth. Je vetëm kaq. Por në përmjet të përshkimi që do të dëgjojmë, filluan të rreqin vëmendin e poplit. E, o njërë, shkunduni. Ha ula i kaumunet të khadhumin dunihi le alihe. Këta e në popli jonë, të cilët kanë adhuru veçalot më nushëm zotrat të tjerë. Pra me i fjallë po përshkushin një gjendje që ishte gjendje shumë e mirë, krasu e fjallë po përkashik sa të vërtetet të madhe. Dhe me këtë dhe përshkrimi, po e bëni thirë një zjohuni, ishtë një dorë nga politeizmi, ishtë një dorë nga shokvurja,
dhe përqafonin me fjalë të vërtetë. Leula yatuna alehim bi sultanin bayyin. Me një fjalë kanë adhuruar zotra të tjerë përveç Allahut të mënduhshëm dhe nuk janë të aftë që të sjellin për këtë lloj adhurimi, për adhurimin e idhujve, asnjë lloj argumenti. Dhe këtu Allahu më ndonjë ka qytë argumentin sultan. Do thot pushtet, do të thënë argumenti është pushtet. Pushteti real, original, autentik është argument. Të rëzon, të ulgjuin. Prandaj edhe këta politeistët bashkë me guvernatorin, çfarë zgjodhën ka shikën e çunave, ka shikën e djemve, nuk zgjodhën debatin. Nuk zgjodhën diskutimin, nuk zgjodhën polemikën. Pse nuk zgjodhën polemikën? Sepse e kuptuan që është një vërtet shumë e madhe. Perandori natë edhe ditë kur shkonte në darkë, pasi shkonte të bie shtrat, shkonte në banjë. Kur ngrihej nga shtrati mëngjes, pra shkonte në banjë. Kishte nevojë me fletë, me hangër, me pi, kishte nevojë me pushu, kishte nevojë me ukuruses muaj. Po pse ky është Zoti? Domethënë, çështja e tyre dule qartë. Veçanërisht kur u përball me ja me fjalën la ilaha illallah, kur u përballu ballafaqume me tauhidin, nuk kishin pushtet. Prandaj ndoqën çfarë? Ndoqën rrugën si më thënë, persekutimin. Femen adhlemu mimmen iftara ala Allahi kadhiba. Nuk ka ma zulum qartë se sa ata të cilët trillojnë ndaj Allahut mënushëm gënjeshtër. Pastaj Allahu mënushëm e përshkruan gjendjen e tyre. Cila ishte gjendja e tyre? Wa idh atazaltumuhum wama ya'buduna illa Allah fa'u ila al-kahfi yanshur lakum rabbukum min rahmatihi wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaqa. Pasi me një fjalë ata u shkputën nga popullit e tyre, pra djelmoshët, ju amundsoi Allahu mënushëm të shkputen. Burr, e këtu ka disa rivajete ose transmetime, një nga transmetimet më të sakta është se këta u burgosën dhe që atë kohës që guvernatori me gjykatësit e tij po bëheshin gati për të marrë vendimin, dikush prej shokëve të këtij, që ishte besimtar, por akoma s'ishte zbulu, shkonte i liron nga burgu. Dhe pasi ata u shkputën nga populli i tyre dhe nga vendi i tyre, lindi pyetja ka çkoi u luhatën. Ishin konfuzion. Ka doja mbaj. Guvernatori kishte ushtar shumë. Në vendin e njëfshin plan të dorës. Allahu mënushëm i urdhëroi apo i inspiroi fevu ila al-kahfi. Shkoni me fjalë tek shpella. Yanshur lakum rabbukum min rahmatihi wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaqa. Allahu mënushëm do t'ju përhapi juve, do t'ju beqatoj me mëshirën e tij dhe do t'ju bëj një vend të përshtatshëm. Yuhayyi lakum min amrikum mirfaqa. Vendi ku do të jetë vendi i përshtatshëm. Si ishte ky vend i përshtatshëm e përshkruan Allahu mënush. Bukur, wa tara ash-shamsa idha tala'at tazawaru an kahfin dhat al-yamin wa idha gharabat taqriduhum dhat ash-shimal. Kur linte dielli, ata me fjalë ktheheshin djathtas. I kthenin djathtas. Ose më drejt me fjalë dielli u bitën nga djathta. Dhe kur perëndonte, u bitën nga e majta. Bukur, wa hum fi fajwatin min dhalika min ayatillah. Me një fjalë u bitë dielli nga djathta dhe nga e majta, por pa i prek, pa i cënu. Rezit e djelit u shkonin, drita e djelit u shkonte, por djelit nuk ju binte fare drejt për drejt. Bukur? Dhali kemi në ajatillah. Kjo është për mrekullive dhe argumentet të Allahut mënushëm. Me jehdillahu fahul muhted, atët cilin drejton Allahut mënushëm, aji është realisht drejtua. Wa me judlir felen të gjithë dhe luhu min ulije murshida, dhe atët cilin e hum Allahut mënushëm, s'ke përgjet për të as mik, as orientus. Pse i sil Allahut mënushëm këto lloj detajesh? E sjell Allahu mënushëm këto lloj detajesh sepse atë cilin Allahu mënushëm e merr ndërzim, që e merr me fjalë përsipër, i adhuron vëmendjen e tij dhe përkushtimin e tij, Allahu mënushëm, si më thanë, i siguron atij atë lloj ambienti, atë lloj kushtesh, sa as kërkujt me fjalë nuk i shkon ndërmend me fjalë diçka e tillë. Më u bë gjithë bota, më ja kriju ato kushte, nuk janë gjendje më apo. Allahu mënushëm siguron me fjalë një shpellë të këtyne përmasave të kësaj forme. Vinte dielli kur linte, u dilte nga e djathta. Kur perëndonte, u dilte nga e majta, pa i prek fare. Drita e diellit u shkonte, e shijonin, pa i prek fare. Domethënë, rrezet u shkonin në trup. Trupi i tyre nuk dëmtohej nga errësira, por fituar po të kishin ne 300 vjet në atë vend, apo më tepër se 300 vjet, pa ora drita e diellit. Do ishin dëmtuar, do ishin smur. Allahu mënushëm si më thanë, u krijon kushtet. Lind pyetja, a si ishte e mundur që Allahu mënduar t'ua krijojë kushtet pa pas nevojë dielli, hana, e djathta e majta? Absolutisht po. Mirë, po Allahu mënduar do më na thonë se ju jeni qenie toksore. Bukur? Dhe mrekullinë e Zotit, ndihmën e tij do ta përjetoni këtu nëpërmjet mrekullive toksore, këtu në tokë.
edhe këtu në tokë, këtu ku nuk ju shkon mendja, Allahu më mëshëm i nështron ligjet e ti edhe këtu në tokë. Edhe këtu në tokë vazhdon nështron Allahu më mëshëm. Transmeton Imam Kurtubiu në një nga ngjarjet, pa në tefsirin e tij, thotë një prej evliave të Allahut më mëshëm, për dietarëve të mëdhej, fillun ta ndjekin ushtarët e sultanit. Mbret, se ishte dietar opozitar. I këtu e i ka ti, thot, erdi i moment, thot, se që ngella me tok ara, tok të zhvesh, në komplet. Ushtarët fillon të afrohen, s'kisha vin ku më më shef, ku më më shef. Dhe më kujtu Allah më nushëm, më kujtu a i di kuranë nukë, thot Allah më nushëm, wa i dha karat e l'Kurane, gjalna bejne ke wa bejne ledhine la ju minune bil akhirit, hijabën mestura. Dhe kur ti ledzon Kur'anin, ne mes ti dhe atyre që nuk besojnë në botën tjetër, do të vendosim perde që të mbulon, hijabën mëstura. Subhanallah, thot, u afrun u shtarë të mbretit, kalonin pran meje dhe nuk më shikonin, pa vashqisë se toka ishte shumë i zhveshur. Pa në këndodhe me pejgamberin Muhammed a.s. kur dolin nga shpia e ti, njerëzit ishin kedera, pra 12 dirmosh. Allah më nushu mua, leshoj si me than ushtarin e kotis, i zuri gjumë. Mori pejgamberin sasem dhe u vendosin mbi kokë. Shkoj tek shpella. Po ta shikoni shpellën, shpella është e çuditshme. Po 2 metra me i fjalë, me 1 metër e ca. Dhe duket. Ëh? Saqë kaq e cekët është si shpellë, saqë ai Abubekri i thotë pejgamberit Ali sallallahu alaihi wasallam, Abubekri radhiyallahu anhu i thotë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, nëse na njëri prej ty do ta uli kokën, do ta kishte pa, do ta shef. Ça tha pejgamberi? Ma balu ke bithnini Allahu thalithuma. Qa me ndonë për dy persona që kanë të tretë Allahu në më nushëm. Mesajë qëfar? A që është me hakun. A që është me hakun. Edhe me e trahtu të gjithë faktorët material kësi dheju saj toke. Allahu më nushëm si me tha i nështron faktorët e dhejot në shërbim të ti. Përfitron një shpel. A këpton? Bje djeli nga e djatha, nga e majta. Janë me i pozicion me i fjaqë që drita e djeli të shkon, nuk i qënon. Po kjo është zotë i gjithësisë. Ne, kur qëndrojmë me të vërtetën, dhe Zotin na bëtë për atyri që qëndrojmë me të vërtetën, sa që ofshim gjallë edhe në momentet e vdekës, sa atyri është gjithë lufta, me mbyllë jetën me i fja duke qëndrojmë me të vërtetën. Momentet e vdekës, Zotin na ruajë, sinha, inshallah, e mbyllim gjithë me sukses, a që qëndrojmë me të vërtetën, ne, na bëtë Zotin për atyri, i shfridzojmë kapacitetet materiale, jo se janë se kapacitetet materiale ato që na mbrojnë ne, për hir të vërtetës. Por i zbatojmë se Zoti ka urnu, se duhet me i zbatu. Por vijë moment, dështojnë gjithë. Gjitha dështojnë. E me të vërtetën? Ndërhyrën Allahu më nëshë. Ligjet natyrore i nështronë në shërbim të vërtetës. Që boni edhe me këta dilmosh? A nuk boni me pejgamberin të Muhammed a.s. kështu në betejën e Hendekut, 10.000. Këti ishin 3.000 në fillim, 1.500 mi fehikën nga që futët, dhe pejgamberi u vendosë në mes trahtisë që qifutve dhe të hipokritve dhe 10.000 ushtarë. Një Hendek ishte këtu. A mund të kalojë në marishë? Kalojë. Dërgojë Allahu më nushëm ushtarë të vetë. Ushtarë i vetë që dërgojë Allahu më nushëm kush ishte? Frika. E armiqë. Pa mashtisit dhe mështimat, kishin frikë sa që vajatë në zemë atër i këtu. E dyta, iftoftë. E treta, era, u apërmbysi jenët. E katra, dyshimi. Ikë. 10.000 ushtarë. Pas kësa e ta pejgamberi a.s. sot, pa pas ditë sotme, sotme, ne do t'jemi ata që do t'i sulmojmë dhe ata kur s'kanë me arritme në sulmu. Pare punë. Pra eksistenca jo të të tha pejgamberi a.s. u vërtetu. Ne jemi të pranishëm. Nuk është kush gjeni me i fjalë, me lutje me ne. Ndërhyni Allahu më nushëm me fuqinë e ti, ligjet e tokës i këtërë shërbim. Por kur, kujdes, Zoti nuk banë me hatër kënë. Qa du me dhanë? Pasi njeriu të shfrytëzojë të gjithë kapacitetet materiale që e ka dhënë Allahu mëshëm, deri në pikën e fundit me i fjalë, atëherë ndryhen Allahu mëshëm. Por ndryshe me ja besimin do të ishte kaq e vëllait. Zemra tot Allahu mëshëm u erdhën në fyt në betejën e Hendekut. Në fyt. Nga frika dhe trishtimi. Do me thamë maksimumi kishin bo. Erdhi momenti sa që ata s'kishin çamë hangër, s'kishin as ushqim. As ushqim nuk kishin në betejën e Hendekut. Dikush i shkoi pejgamberit dhe hapi barkun, thau pejgamber gurk kam këtu, bark me shtrëngues të madh. Po, tha pejgamberi, dini ta hap barkun e vet, dy gurk kishte. Kjo ishte gjendja. Ama muslimanët e shfrytëzojnë të gjithë kapacitet material që kishte dhënë Allahu mëshirë. Pasi i shfrytëzojnë gjitha, ndorhin Allahu mëshirë me fuqinë e tij. Kjo ndodhet edhe me këta dilmosh. Ka të shkojnë? Ka të janë bajnë? Ku të higin? Kush do na strehoj?
sepse kudo që të shkojmë, si më thanë, ne do të njihemi. Edhe çështja janë do merret vesh. I inspiroi Allahu, më shkoni tek ai shpella. E rrini atë tek ai shpella, fletën gjumë 300 ca, e ca vjet. Vinte dielli në këtë formë, drita u shkonte, ngrohtësia u shkonte. Drita e diellit, rrezet e diellit më ka dijë se nuk u shkon. Kur perandon të u dilte nga e majta. Rrotlloheshin nga djathtët e nga e majta që të mos ju zejmi he trupi plag. Dhe qeli, a dje, qeni që ndronë dhe aty në hyrje. Qeni që ndronë dhe në hyrje. Do me thamë, po të analizosh, me nuk kemi kohë me më analizu, po të analizosh të gjitha këto specifika dhe këto detaje, do të gjesh, me thamë, le temi atë përkujdesin e hynore të mrekullueshme. Që ti i qunë detaje. Kërësish, se një, kjo është një nga urtësi që i ka përmenë Allahu në këto detaje. Djeli vjen nga e djathta, ju jeni me i pozicion që nuk ju prek. Pastaj kalon nga e majta. Bukur, ndërkohë që ti parë kryesori i Kuranit është përgjegjësimi, përmbledhja, koncentracioni, siç thonë edhe poetët dhe letrarët, pra, koncentrimi. Me këtu i ka detajzuar. Pse? Për të thënë një fjalë se kaq për kujdesje të madhe i ka dhënë Allahu më ndoshta të ditë mëshë. Edhe qenin e ka vendosur në pozicionin e duhur. Pse nuk i tha qenit, hajde rri këtu që kam të këtyne, po ndeti aty ke hyrja, aty ke hyrja. Aty fleti qeni. Këta flenin me fjalë dhe rutllohen. Wa tahsabuhum iqadhuhum ruqud subhanallah. Çi ka çfarë shkrimi? Ti mendon se ata janë të zgjuar, ama ata janë gjumë. Ti mendon që janë zgjuar, ata janë në gjumë. Pra me që trupi i tyre lëvizte vazhdimisht. Ama ata ishin në gjumë. Wa nuqallibuhum dhat al-yamin wa dhat al-shimal. Çi çfarë Allahu më thotë? Nuk thot ata rrotulloheshin nga e djathta dhe e majta. Jo, ne i rrotullojmë nga e djathta dhe e majta. Për mi ku flejmë ne, a nuk është Zotë ja që në rotlonë? Në malishtë që po. Mi për këta ka thanë, unë thot i rotlojë. Pse? Shikoni për kujdesin. Pse? Kishin qëndru me hakun. Kishin qëndru me hakun. A ku zonë? Kjo është do thot me i vja që qëndrosh me hakun. Kjo do thot që të qëndrosh me të vërtetën. Kjo do thot me i vja që haku të pushtoj me i vja shpirtin tanë, emocionet tuja, nervat tuja, mendin tanë, të pushtoj gjithë qenjen tanë. Ja për kujdesi Allahut mënushëm, pra ne Allahut mënushëm thot, ne i rrotullojmë nga djatha dhe e majta. Wa kelbuhum basitun dhiraahi bil wasit, edhe qeni i tyre i kishte shtri krahat, si më thanë, nuk lëviste. Law talata alehim, law lejte minhum firaran, wa law lejte minhum ru'ba. Nëse ti do të kishe pa, me një herë, si më thanë, do të kishe hik me fjalë me vrap, do të kishe mbas, ëh? Wa law lejte minhum ru'ba, dhe me ka do të kishe mbush me trishtim. Dhe me frikë shumë të madhe. Pse? Që asë kërkush mos të tentoj të aprish rehatin. Që do të thotë, Allahu mënushëm aty kishte vendosë për t'i rujt, por po i ruën të për një kohë të përshtatshme me i nxjerë prapë. Se mirë, i ruëti Allahu mënushëm, i futi aty në shpellë, u amori shpirtin që në xhenet. Jo, Allahu mënushëm, për hatër sa ata që ndrunë me hakun, ka që pra shëndrim shumë i madhë. Ati që po të shohim me i fjalë, po ta analizojmë këtë ngjarje, dhe ne e bëm diçka në fillim, por është histori e gjatë, në këtë muhabet, po ta analizojmë ngjarjen e historisë e këtyre ashabëve kef, në kontekstin historik, realisht është ngjarje shumë e madhe. Sakrifica është zakonisht e madhe. Dhe për hatë të kësaj, për nder të kësaj sakrifice kaq të madhe, Allahu mënushëm po i mbante aty për t'i përdorur prapë për mirë në shërbim të vërtetës, pas 300 ca vjetëve. Pas kur? Pasi besimi ishte për hap, njerëzit kishin jetu 2 shekuj apo 3 shekuj me besim. Mirë, po në momentin kur erdhi momenti me fatër, kur erdhi momenti që njerëzit fillun të devijojnë në tauhid dhe kryesisht në besimin në botën tjetër, pa devijuan shumë njerëzit, pa këtë krishterët, devijuan shumë me fjalë në besimin në botën tjetër, sepse saltaneti romak filloi ta pushtojë, si më thanë, jetën e njerëzve, pra luksi. Jo vetëm asoj material, luksi filloi ta pushtojë jetën e njerëzve dhe fillon njerëzit të jetin dyshim në botën tjetër. I nxjerr Allahu mënushëm. Herën e parë dëshmon la ilaha illallah. Herën e dytë i ndor Allahu mënushëm për të dëshmuar çfarë se ekziston bota tjetër. Dhe dy polet e besimit kush janë? Besimi në Allah, besimi në botën tjetër. Po nuk besoj botën tjetër, as besimi në Allah nuk ka asnjë lloj kuptimi, sepse cilësitë dhe atributet kryesore të Allahut mënushëm do të vërtetohen plotësisht në botën tjetër. Allahu ashpulif me të mira, Zoti ju nderoj për vëmendje. Selamun alejkum ورحمه الله.